Dua shumë përzemërsisht, ju uroj të gjithëve festat e fundvitit. Në veçanti dua të uroj gëzuar stafin e dritarës.net, dritare.net, dritare më madhe informative atje ku gjithë shqiptarët kudo që jetojnë, anën pa anën botës, zgjedhin të zgjohen me dritare.net për të marrë lajmin e paanshëm, të vërtet dhe lajmin e fundit. Jam absolutisht shumë gëzuar që nëpërmjet kësaj platforme online dritare.net ti uroj jo vetëm stafit të dritares, por në veçanti vajzave dhe grave gazetare, të cilët punojnë për dritare.net dhe janë gjithmonë aty për lajmin e vështirë, për lajmin e mirë dhe e bëjnë të mundur edhe dritaren të shkëlqej dhe përtej oqeanit të na sjellë lajme të më të mira, por sigurisht për të informuar në kohë reale për të gjitha zhvillimet e tjera që ndodhin në Shqipëri. Dhe për ne emigrantët që jetojmë përtej oqeanit, sigurisht që zgjohemi me dritare.net dhe aty informohemi për të gjitha detajet më të fundit që ka të bëj me vendin tonë, sepse ne ikim nga Shqipëria, por Shqipëria nuk iken lehtë nga ne. Gëzuar qofshin festat të bardha, të begata, për të gjithë ju dhe familjarët tuaj. Shumë përzemërsisht nga Amerika, Kozeta Turishta.